Piktakime kulturore në arealin balkanik është konferenca shkencore ndërkombëtare e cila bëri bashk për herë të parë Universitetin e Shkodrës të Beogradit dhe Tetovës në Maqedoninë e Veriut. Kjo konferencë në thelb ka ndërtimin e urave të reja kulturore, historike dhe gjuhësore në Ballkan, në një kohë kur ky rajon nuk po gjen qetësi nga konfliktet politike. Naile Mala Imami, drejtore e Departamentit të Gjuhës Shqipe në Universitetin e Beogradit, tregon vështirësitë e kësaj katedre e cila gjithnjë është ndikuar nga përplasjet politike mes shqiptarëve e serbëve, ndërsa fton për një bashkëpunim në të ardhmen. Vin nga një fakultet që ka një traditë 200 vjeçare dhe që tashmë 103 vjet kemi edhe katedrën e gjuhës shqipe që nuk është pak, besoj që është një shekull edhe më shumë dhe që ka shumë gjëra për të thënë. Mund të them që katedra jonë ka qenë vatër e emigrantëve shqiptarë, të cilët katedrën e kanë pasur vend ku kanë mundur të qajnë hale për jetën që kanë pasur si emigrantë. Në vitin 1937 është ndërprerë punën e katedrës sepse filloi lufta dhe u prishën marrëdhëniet midis Serbisë dhe Shqipërisë. Në vitet 90 ka qenë më errë, nuk ka qenë më mirë, ka qenë të mos ekzistoj katedra dhe ne jemi ndjerë shumë keq, domethënë edhe katedra ka përjetuar gjithmonë fatin e marrëdhënieve serbo-shqiptare. Pas vitit 2007 me ardhjen e ministrit të punëve të jashtme të Shqipërisë, zotit Ilir Meta, fatishte sepse kur erdhi profesor Ilir Meta solli një pako me shumë libra dhe ishte hera e parë që ne marrim nga një universitet në ndihmës. Flas në emër katedrës, mund të bisedojmë për fusha të ndryshme që kemi bashkëpunime të ndryshme. Drejtues të Universitetit të Shkodrës dhe Fakultetit të Shkencave Shoqërore, që organizoi këtë konferencë shkencore, shprehën se është koha për të sjellë risi mbi realitetet e sotme në Ballkan për projektimin e të ardhmes. Synon të sjellë risi në prizmin e kontributeve konkrete, prezantimin e realitetit sotëm të gjuhës shqipe dhe atij të trasheguar për të projektuar të ardhmen e saj në zonën ballkanike, të shfaqur në disa përmasa studimore në lëmë të gjuhës, letërsisë, historisë, trashëgimisë kulturore, shpirtënore. Ballkani është një rajon i pasur në histori dhe me diversitet kulturor, por është edhe rajoni i sfidave të mëdha. Në këtë kontekst, piktakimet kulturore shërbejnë si mjet i fuqishëm për të thelluar dialogun dhe bashkëpunimin midis kulturave të ndryshme. Do ballafaqojmë eksperienca mes universitetesh, do të ballafaqojmë studime në lëmin e kulturës dhe sigurisht do diskutojmë për mënyrën e bashkëpunimit në të ardhmen. Sfidat janë të mëdha, por jo të pamundura, thot Berton Sulejmani, dekani i Fakultetit Filologjik në Universitetin e Tetovës, i krijuar vitet e fundit, një universitet që u ngrit mbi gjakun e derdhur të shqiptarëve Maqedoninë e Veriut, thot ai. Jemi ndoshta jo më i ri universitet tani shqiptar, sepse është hapë edhe një në Shkup, Universiteti Nën Tereza, por besoj që jemi vetëm ndoshta në botë për historinë që ka ky universitet hyn, sepse është universitet që për këto universitet është derdhur gjak, pra për këtë universitet ka dëshmor. Ndoshta diçka e veçantë, por vitin të 90-ta në Maqedoni ishin vite kur vetëse u pengonte edhe fjala shqipe, po pengonte edhe themelimi i një universiteti. Sigurisht që tubimet dhe bashkëtakimet e tilla një rëndësi njëherë sepse bashkojnë forcat dhe arritjet e rezultateve tona shkencore, një nevojë e madhe sot sigurisht në këtë botë që mund të themi ka të shqetësuar dhe të rrezikuar nga veprimet e ndryshme që qofshin kryesisht shkatrimtare kështu me radhë. Pse të mos e njohim më afër njëri tjetrin? Konferenca shkencore piktakime kulturore në arealin ballkanik vijoi me kumtime nga pedagogët mbi çështje etnogjuhësore dhe kultura si ndërmjetësim dhe urë për zhvillim.